Ngjarje e rëndë, dy vëllezërit binjak gjenden të pajet në banesë, mamaja e tyre në gjendje të rëndë në spital. Në një apartament në Patra të Greqisë është shënuar një ngjarje e rëndë ditën e sotme ku dy vëllezër binjak janë gjetur të pajet. Mediat greke bëjnë me dije se vëllezërit kishin vendosur të jepnin fund jetës së tyre në të njëjtën kohë. Ata kishin konsumuar një sasi të madhe droge, kështu mendohet se kishte vepruar edhe mamaja e tyre e cila është transportuar për në spital. Të afërmit të familjes i than policisë se kishin disa ditë pa i parë. Ngjarja ndodhi në një shtëpi dykaçe në katin Përdhesës. Vëllezërit që mbetën viktim janë 46 dhe 54 vjeç dhe kishin vdekur 4 ditë më parë, ndërsa mamaja tyre ndodhet në spital në gjendje të rëndë për jetën.